Bom dhe vizita është një shenjë mirë, por unë presë që në të ardhmen prapë se prapë raportet në mes të Kosovës dhe Maqedonisë të përkesohen për derisa të ushtrohet ndikimi i Serbisë mbi qeverinë e Maqedonisë. Madje, Serbia do të përpiqet që gjërat të këshia, dhe më thonë poshtrimet që përpiqet të bëjë Kosovës, t'ja bëjë jo në mënyrë direkte, sa për mes tashmë veçaladve të saj Maqedonisë të marit të zi. Kur ti foli realisht për këtë incident të Osmanit atje, tha po presim raportin zyrtar, por shumë kush e pa një deklarim të Kurtit që nuk e mbrojti dinitetin e shtetit, si që po thënë edhe jo pra që u poshtënua, ose dira, e patë edhe jo kësisoj, apo reagimet janë kryesisht pra këso që janë deklarime politike për dhe kunder, si zakonisht? Ja, po mëndaj vetë faktin që tashmë qëfar mund të ndodhë, përpjekja vetë vizita Kurtit është një farloj se të temë përmisimi i këtyre raporteve. Në të kundër temë, në basë një incidentit tjilë, qëkar kam betur, vetëm të dërgohet ushtria e Kosovës dhe të cëllmohet Maqedonia. Por kjo është një gjë që cilën Kosova nuk mund të bëjë dhe nuk duhet të bëjë. Dhe këtë ajo që farë mund të bëjë Kosovë është të nxjerrë për Maqedonisë një kërkim falje. Kjo është më mira që do të mund të bënte. A si duket, Maqedonia nuk po e bënë këtë. Pati keqardhje, por jo kërkim falje, zotë Isfahi, bra. Keqardhje pati, por kërkim falje jo. Po, kjo është një farloj, dhe më thënë, thjeshtë, këj incident ka ndodhur për treguar, dhe më thënë që Beogradi ka dashur me tregu që une shikoj se kam pushtet tashmë në Maqedoni. Dhe fakti që vlen që përkrahet nga kryeministri Kurti është pjesë e koalicionit në Maqedoni, dhe më thënë nuk është në fakt një pjesë substanciale e qeverisës, sepse tashmë Mickovski mundet edhe pa vlen me qeverisë vendin, dhe situatë është të tilë, dhe më thënë të cilën e kanë bërë thjesht partit shqiptare në Maqedoni, duke u dhequr krejtësisht një strategji të gabuar para zgjedhore dhe zgjedhore, dhe kanë ardhur deri te një rezultat i tillë që do të thonë Serbia të ketë një ndikim kaq të madh në Maqedoni. Tashmë më e mira që mund të bëjë vlen është të qëndrojë në qeveri derisa të përzon Mickovski për qeverisë. Por a shpërfaqë ose a pati shpërfaqë temi të këti mos pajtimit Kurti Osmani që kemi parë në Prishtina, a pati shpërfaqë tila dhe në Shkope, a pati që ashtu ajo? Ja, nuk mundet me kone ajo, dhe më thonë, problemet që janë mes të kryeministrit dhe presidentes janë me gjithatë problemet të branqme, dhe kjo nuk mund të reflektohet në raport me fqinë, dhe më thonë, me gjithatë, besoj që sjedhja Kurtit në këtë rast është e një lojë si kur t'i kishtë raportet në ditët më të mira me Vjosa Osmanin ose me të shia, kjo nuk lunë një rol në këtë aspekt, sepse këtu nuk është problemi se këtu Vjosa Osmanit nuk i ka ndodhë asë i gjë, i ka ndodhë autoritetit shtetit Kosovës. Kjo është incidenti ka të bëjmë autoritetin e shtetë Kosovës, jo me personin e quajtur Vjosa Osmani. Ajo s'ka pësur ndo një gjë. Dhe pikrish, pra, përshka këtë autoritetin e shtetit Kosovës, ka pasur paka shumë të imi reagim ose kritika ndaj Kurtit që s'ka reaguar dhere të kjo vizitësat. Madje reagimi t'i erdi pasi që është pyt nga gazetarët, jo që është ka pasur të deklarim. Po qëfar ka pasur të bëjë? Dhe më thënë, reagimi adekuat kishë me qenë ajo me dërgu ushtrinë, me sërmu. Pase kjo është egzageruar, zotis pa ju. Por, dhe më thonë, kjo ka qenë reagimi, fakti që ka vizitu më njëherë, Maqedoninë është një farloj reagimi për të treguar, për të treguar Serbisë, që me gjithat ne jemi prapë se prapë këtu. Ja, dhe më thonë,
është mjafton kjo pasqyrë aty ku duket flamuri Kosovës një anë, flamuri Maqedonë në anën tjetër, dhe në Shkup, domthonë kjo është një farë lloj mesazhi që ka dhënë në fakt Kurti Serbis, se nuk e ke marrë krejtësisht Shkupin, kam edhe unë hise këtu. Pra, qëllimi ishte ky sipas jush, që një farë forme një betejë e Kosovës e Serbisë për ndikim në Maqedoninë e Veriut. Patjetër. Patjetër. Domethënë, kjo është, domthonë, sepse në fakt ajo vetë incidenti mbi presidentin ka qenë një dëshmi e Serbisë, se tashmë unë e kam në dorë Shkupin. Por normalisht VPMRO, DPMNE dihet që ka